Vion të rëndohet bilanci i viktimave nga koronavirusin në Kosovë. Në 24 orët e fundit, 13 persona të tjere kanë humbur betejen me sëmundjen, ndërsa janë identifikuar edhe 245 rastet të reja. Prej disa ditësh tashmë, më shumë se gjysma e testimeve të kryera rezultojnë pozitiv ndaj COVID-19. Situata e rënduar shëndetësore në vend po shoqërohet edhe me krizën më të rëndë ekonomike që pas luftës. Por kryeministri Abdullah Hoti ka premtuar se ndihma për bizneset nuk do të mungoj. Është miratuar buxhetin në leximin të dytë, edhe është miratuar edhe fondi për rimbekimbi ekonomike. Ne tash kemi filluar punën, kemi filluar edhe më herët me ministrat e resorëve të ekonomisë për të përgatitur krejt uzimet, vendimet e nevojshme në mënyrë që atë fond për rimbekimbi ekonomike ta shpërndajmë sa më shpejt. Ndërkohë, kryetari i Dhomës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, ka deklaruar se rreth 50.000 qytetarë mund të humbin vendin e punës për shkak të pandemisë. Kjo vënesa në përkrahjen nga ana shtetit për bizneset për sektorin privat, tashmë veç ka kriju kushte që një pjesë e tyre të largohen nga tregu dhe një pjesë e vendeve punës të humben, për shkak se është vështirë me i mbajt pa ne si me thonë përkrahje të drejt për drejt, pa qasje në finansa, në sistemin bankar dhe pa pas këtë perspektiven e rritjes e fuqis blerësit. Gjitha këto ka ndihu që qarkullimet e bizneseve tje në nivel të tilë që ja pa mundsojnë operimin matutje me kapacitet plot dhe këtë zakonisht për cilat pasaj me largimet e një numrit të punëtorve. Nga ana tjetër, Dhoma e Tregtisë së Kosovës konsideron se bizneset janë lënë pas dore dhe po shkojnë drejt kolapsit. Gati 5 muaj që kemi që nga fillimi i pandemisë, biznesi nuk ka përfitu asnjë cent për krahje. Injorimi i vazhdueshëm që është duke u bë biznesit do të reflektoj në një rritje edhe më të madhe të papunësisë, në zvoglim të hyrave për shtetin, edhe në një shkatrim, po do të thëmë lirësht, të shumë bizneseve dhe falimentim enorm të bizneseve, që do të reflektoj edhe në një gjenje të rritjes e paknësisë që të dharëve të vanë. Parlamenti i Kosovës ende nuk ka gjetur gjuhën e përbashkët për të votuar planin e rimëkëmbjes prej 385 milion eurosh. Numri i përgjithshëm i të infektuarve me koronavirus në Kosovë është rreth 9.000, ndërsa 249 pacientë me sëmundje të tjera shoqëruese kanë ndërruar jetë.